Po. Edhe kjo është, kjo cila është po, a mendoni se ja keni arritur që me intencën që e keni patur për këto deklarime, ja keni arritur qëllimit, a mendoni që është faji juaj që është devijuar? A mendoni që është faji dikujt i ndonjë kundërshtari? Unë që... nuk kam pas qëllim. Unë kam pas vetëm tendencë me mbrojt vetjen sepse jam kanë atakuar psikikisht nga militantët e Bashkësisë Islame dhe Irfan Saliut. Unë tendenca, qëllimi im është ta mbroj moralin e femrës në shoqëri. Kërkujve nuk i imponoj me u martu me martesë përkohshme apo me poligami. Burim s'ka pas dy gra, as tre gra, ka pas vetëm oferta. Unë s'ka mund me i gjetë burit im një bashkëshorte të dytë me vlera që i ka mund edhe që i ka ai. Edhe kjo ka qenë temë mbyllur. Prandaj, për mendimin tim, ma e udhës do t'ishte, sepse martesa e përkohshme është një tematik akademike. Edhe këtu nuk mundemi kurse si ta shpjegojmë. Prandaj, unë në mënyrë akademike, në YouTube channel Iqbal e Berisha, u du t'i keni 4 epizoda nga 30 minuta që fletë për martesën e përkohshme. Plus asaj, temporary marriage, qazim... Mustafa Qazwini, në Amerikë, ai është profesor doktor akademiku i shkencave islame. Shikojeni në YouTube, e kam qitë Facebookin tem sot për herë të parë, që ta kuptojmë populli, që ajo është një drejtë e muslimanve, e bajnë 700 milion njerëz në botë, nuk jemi detyruar këtu në Kosovë me bo, sepse ne jemi pasues të sunetit. Kjo është ideja, kjo është ideja, këtu atë promovohet, promovohet që të bëhet në Kosovë? Jo, kurse si. Jo? Kurse si, une ka pas, kemi pas në martes, buri ka pas martes për koshme, para 18 viteve. Nuk po flasë vetëm për rastin... Po se kam promovu? Zonja Iqbal, nuk po flasë për rastin tuaj, po flasë për rastin se... Ne jemi shtetë me kushtetut laike. Demokratik me kushtetut laike. Edhe në një shtetë që...